Do të flasim më tej rreth rritjes së çmimeve të hotelerisë dhe akomodimit për shkak të ndeshjes që do të zhvillohet në kryeqytet. Do të jemi në një bisedë me ekspertin e operatorëve turistik, zotin Rahman Kasa. Zoti Kasa, përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje. Për saktësi, përveç ekspertit që ka disa 2 vjet, unë jam kryetar i Unionit të Turizmit të Shqipërisë. Qartë, mirë, atëre, ju do të na jepnit një përgjigje sa më të sakt. A ju duken të egzageruar edhe vetë juve këto çmimet të hotelerisë dhe akomodimit për shkak të ndeshjes që do të zhvillohet? Jo, vetëm që duket të egzageruar, por nuk ka asnjë lloj sensi, asnjë lloj larpamësie, sepse në biznes gjithkush prirë për të fituar, por nuk mund të bësh i pasur për një natë. Dhe nuk e kuptoj logjikën që përdorit, duke pas parasysh se çfarë do t'i ofrojnë atij klienti. Dhe mbi gjitha, kur shesin një dhomë për 2.000-3.000 euro, do të kemi parasysh se ai klient që do largohet nga ajo dhomë hoteli apo nga ajo hotel, do të shkruaj në faqen online, pra ku ka bërë rezervimin, do ta nxjerrë atë hotel. Dhe ajo hotel nuk ka mësi të ketë më punë, domethënë klient, sepse ne gjithë e dimë që kur ikim të rezervojmë një hotel, gjëja kërësoj shofim përshtypjet e klientëve. Ju mendoni se do ketë përshtypjet mira, dhe më thonë klientët, kur paguajnë 2.000 euro, 3.000 euro, një dhomë kur ofron një standard për 50 apo 60 euro. Në gjithë botën ndodhin rritje të tila për rastin fjallë. Për këta rritje më djenë 2, 3, 4, hajde dhe 5 fish për atër, për jo 20 fish, apo 30 fish, si që bëtë këkne. Pra kja është, jo vëdëm i paradoks, për i qmenduri, sepse nuk ka logjikë. Përveç kësaj, të më shohim në kontekstin e dëmit të imazhit turistik të vendit. Sepse, unë nga kontakti që kam me federatën, do të vinë për këtë vend në Shqipëri rreth 60.000 persona. Pavarësisht stadiumi me 20, për tjerë do të shoqërojnë ekipin e tyre, apo do të shohin në për shesha atje. Dhe, imaginoni, se këto 60.000 persona, pra përveç si tifoz, e cilë është jemë, tifozliku është të temi një ves, apo një diçka vëllën që jërësit e kanë, ose i pasion, por më saroni një farë mënyrë këta në turist. Në mos këtë radhë që nuk vinë si turist për fillë, ne duhet bëjmë, me politika tona, duhet bëjmë që këta 60.000 persona të këtëm përsëri në Shqipëri si turist. Dhe unë ju siguroj që këta persona nuk do këtëm më kur Shqipëri, përshka këtë kësaj eksperiencë kaq të keqe që do marrin duke pas parasysh që të paguaj 1.000 apo 2.000 euro një natë në një dhomë hotelin Tiranë. Mirë, zoti Kasa, edhe ju e përmendët fillimisht që ky është një biznes. E dim nga bazat e ekonomisë se raportin kërkesë me ofertë, përderisa kërkesa është e madhe dhe oferta nuk është e tillë, ajo çka ofrojmë ne nuk i mbulon këto kapacitete, edhe çmimi rritet. Pra, nuk mund të themi se çmimi është i justifikuar në këtë rast? Atëherë, ki parasysh, thash në fillim, sepse është kërkesa oferta. Por, dhe kërkesa dhe oferta ka një bazë logjike. Shqiptarët nuk e larkë pamës që të shohin në perspektivë. Pra, ajo që du të them, është që çdo kërkesa dhe oferta ka një bazë logjike. Në fund fundit, ne çmimet tjela nuk e hasim në Paris, apo nuk e hasim në Bruxelles, apo në Rome, jo në Tiranë, ku dihet se Tirana, si destinacion, nuk krahasohet me këta destinacione që përmenda. Dhe ideja për lagësia që ne t'i kemi prapë këta klientë si turistë, do t'a blejnë, ndoshta, sepse tha që njerëz është vesë, është pasion, dhe njerëzit do të shkojnë, ndoshta, do t'a ndjekin ekipin, por me gjatë edhe këta po të regohet smart, sepse nga kontaktin që kanë, po nga kërkojnë akomodime në Durrës, në Kavaj, bilet deri në Shkodër ka, dhe nuk ka budaleso, dakor, ti pjesën për shumë letemi ka ra viktime. Pra e kanë gjetur zgjidhje në një farë mënyre për të mos qëndruar në kryeqytet ku çmimet janë më të larta. Pa tjetër, se dhe kryeqyteti nuk mund t'i mbuloj ka qera, sepse kryeqyteti nuk ka, më dhënë, kërkesa 5-6 herë për shumë se sa ka shtretër vend kryeqyteti. Por, në fillim, në temi i pjesë e këtyre jetër ra viktime e këti abuzimi, dhe normalisht që kjasë është një gjë e mirë për ne, është një gjë e keqe, sepse këta jerës asjeri për këtyre nuk do të shprejt mirë për Shqipërinë. Që të thotë që shkova atje dhe kalove eksperiencë, kanë shme Shqipërinë që këshu, ju bëjtë filet, vizitoni Shqipërinë. Pra këtë nuk ka për të ndodhë, nuk do të këtë jerë tytë. Por edhe UEFA ka marë
ankesa shumë më dha nga tifozët, sidomos italian, për këtë lloj abuzimi, dhe jam I sigurt që as UEFA nuk do të prirret më që saktoje vend tjetër Shqipëri, Tiranë sidomos. Pra, mendoni se pikërisht kjo rritje abuzim në çmime mund të bëjë që të mos ketë më ndeshje të UEFA-s në vendin tonë? Po pa diskutim, sepse vetëm lërfëroi rastin. Ne kemi 16.000 kërkesa që duhet të vinë. Do të thotë, stadiumi merr 20.000. Okej, kjo dije dhe ato e pranuan me lobimin e fortë që ka bërë federata jonë. E pranuan, bravo qoftë federatës për këtë. Por përveç ankesave që kanë këta jashtë, nuk gjejnë biletë pra për shkak të kapacitetit të stadiumit. Ankesa tjetër më e madhe është abuzimi me çmimet. Flasim për abuzim. Nuk flasim për rritje sipas le të themi duke shfrytzuar rastin, sepse dakord, thashë edhe rritet çmimet, por kjo rritje ka një logjikë, vetëm tek ne ecet pa logjikë. Ashtu siç kemi bërë faktikisht gjithmonë, se kjo jemi domethënë tillë. Zoti Kansa, është e vërtetë se rreth 98% të kapaciteteve janë të prenotuara? Po, janë të prenotuara, sepse thashë edhe Tirana ka rreth 5300 dhe nuk mundi, ndërkohë që kërkesa, domethënë ose numre atyre që do vinë Shqipëri, dhe më thonë 5-6.000 veta. Edhe nga këto, dhe më thonë, dhe gjatë kontakt që këmbas për federatëm, që pëtare të futbolit, dhe më thonë, kërkesa është rreth për, 5, për gati 6.000 veta, rreth 20.000 nga Italia, rreth 20.000 nga Holanda. Që që normalisht jenë, aqë vendet sa kemi ne jenë prenotuar, por duhet të kësajtë të qka. Nuk janë të gjitha hotelin në Tiranë që kanë abuzuar me këtë mënyrë, me këtë rritje çmimit. Janë një pjesë hotelit dhe për fat keq tas ofrenës shërbimit, sepse në hotelin që kam vendosur vetë, siç ndodh tek ne faktikisht se nuk ka ligj, dhe mendoni edhe pjesën tjetër, për sa që nuk e përmenda që këta janë që paguajnë çmim kaq lart, ku do të shikojnë ose e kanë parë në faqet online që thotë hotel me 4 yje dhe do vinë këtu të gjeni standard me 2 yje. Imagjinoni se çfarë përshtypje çfarë review në të lënë këta. Afërsisht, për sa ditë kanë prenotuar tifozët e ndeshjes? Mesatarja është 2 ditë, por ka dhe nga të që kanë 3, por ka dhe I pjesë e ka vëdhë brina. Gjithsesi, përveç ndeshjes, me mbarimin e ndeshjes, a mendoni se çmimet e akomodimit dhe hotelerisë do të stabilizohen, apo do të ruajnë këtë lloj standardi me një rritje, sigurisht, jo në të tilla shifra si që jemi tani, por me një rritje të lehtë? Do të ketë më njëherë rikthim në çmimet që ofronin më parë. Sepse ne e shohim këtë, kur ne kërkojmë për eventa apo kërkojmë për akomodim për këtë datë dhe thotë, hajdeni mas datës së 7 dhe do merrni çmimet që kemi pas. Edhe një pyetje të fundit, ndërkohë ka ndonjë shpresë që këto çmime të ndryshojnë pikërisht për datat e caktuara? Ka ndonjë ndërhyrje që mund të shërbente si rregullator? Po, gjatë, të më thonë, kontaktave apo informacionin që kam autoritetit konkurencës që ju përmendit, të më thonë, besë ka filluar një lëvizje, ndoshat e bashkia ka filluar një lëvizje, fakti që dje ishim pak më të lira, të më thonë, dhe kishte një ndryshim gjatë matë, pas zhurmës apo pas shqetsimi që ne kemi ngritur, unë kam që e brëzat në shumë media dhe kolegët mi, dhe ka një rënje, dhe të themi, krahasuar me para 2 ditë, është para 3 ditë, që ishte çmenduri, kur shikonë motele, bile, si që ju zorat aty në slajtë të uja, dhe më dhënë, ki ka pas hoteli që ka pas 8.000 apo 9.000 euro, një dhoma për I suitë. Mirë, Zoti Kasa, unë ju falenderoj që ishit sot me ne në këtë diskutim. Faleminderit. Faleminderit juve.